Ëngjëll që moqa se pranë nga i madhi Zot, pse më rrëfen Qerbelanë, a do të derdh lot? O moj fushë Qerbelasë që më rri ndër sy, plot me gjak t'Ali Abasë, vallë ç'është ai? Ç'është ai që shkon kaluar ikën si veriu, me dy tri foshnja në duar, është Abaz Aliu. Ç'është ai që shkon kaluar ikën si veriu, me dy tri foshnja në duar, është Abaz Aliu.